Tek udha e shkronjave bie në sy fakti që klasat janë me nga 6 nxënës. Nga ky model kanë përfitime nxënësit, prindrit dhe shkolla. 6 nxënës është mesatare. Mesatare. Nuk ka në shkollën tonë në një klasë që jetë me 7 nxënës, 8 nxënës. Ska asnjë klasë. Megjithëse unë po them mesatare, nuk ka. Dhe thënë, kështu jemi, po thuj se 6 vitet e fundit në këto nivele. Dhe tani kemi edhe shkollën e mesme, neve përgjithsisht i mbajmë deri në klasën e 10. Domethënë mbasi mbarojnë edhe ftesën ndërkombëtare të Cambridge-it. Dhe pastaj ata studiojnë, kryesisht studiojnë diploma ndërkombëtare, fitojnë bursa, kemi nxënës që do flasin këtu për